Oh, sto un po'. Oh my god, ma qua mi hai crucite. Oh, oppa. Ai. Jo, përshëndetje shqipe dhe mirë sa erdhët tani video re për gaming. Mirë sa erdhët shqipe tani lojë në Roblox që thirret Murder Mystery 2. Është një lojë shqipe ngjashme me lojën Among Us, që njëri është polici, inshallah bona innocent. Domethënë, jam të luaj shqipe me shqiptar, domethënë këtë këta kanë ditë, unë e kam hap një server privat. Inshallah sa shikem mbytyje, inshallah sa është mbytyje. Okej. Okay. Mosum vrit. Oh! Ajtajt se ta kalzaj, shipe për mojnë men kush është. Bro, tu folë më kamyt. Se dhe me thënë shipe loja, që edhe këtaj pos kamyt. Dhe me thënë shipe loja është që njoni është mbytësi, njoni është polici, që policia e mytë mbytësin, adhen. E këta tjerit jena të pafajshmi, dhe me thënë që na, s'kena qka me bove, s'kena musil në për këtë vendin. E unë në bona qaj pafajshmi, dhe me thënë që s'ka mas arma sen. Dhe qaj personi shipe që është mbytës, do të me na mytë neve para se polici me mbytë aton. Edhe, do me thonë që se polici vdek, shipe pik tim bytësit, ja merë alë pistoletin që e konë tukë, që e kje vojza. Okej, do me thonë shipe ta provej shala bona unë bytësi bro, se nuk e di pëse s'pon bon kur. A jo, që e kje vojza ku koka o bro, ti tërkush koka, që e kjo? Kje koka i shipe me ndëgjuse, bro, kje ti po s'ka my që kjo. Kush ke që kje vojza me ndëgjuse, vesh pak ta këshyri. Aha, që kje tjetra, Belinda, okej. Okay. I ka myt krejt oj shqipe, edhe policin e pos ka myt. Bro, i shala bo na unë bytës jo bro, se gjithë po mbon oj shqipe kësi mu. Okej, mdok, e pos ka myt qatë djallin, a? Bro, nuk e dim ku shën shqipe më bytës ja. A, që ke vojza? No, i kikë se na myti, a, që nahet. Bro, është na i vojze vogull të lujtë, sot të ditë që shpe lujtë në është ta, që, mi e myti ato, që ka në ku e ka myt. Ku është polici? Ku a mytë? Oh, bro, të dyve nga ka mytë direkt. O shqipe punë është se duhet me ardë polici me mbytë ato. Oh my god, bro, nuk e di shqipe vetë të mu së është të mbonë, bro, pëse së është të mbonë, abon me ditë, pëse së është të mbonë. Kjo loja shqipe është e para, po mene e para herë që pe lujë këtë lujen. I në toj po dhe këto level një, kështu që s'kom lujtë nga herë. Është e para herë, vetëm e një kështu, më kanë thonë shumica, apo vjen, po kur dyqysh s'mu ka... Jep, adin me lujt, kështu që... Që kje ko ka kon policia, ata shoj ma përmyt shqipe kja. Dhe me thonë që shqipe që shën shmu kon polic. Dhe me thonë thjesht e ki pistoletën edhe e gjen. Mirë po shqipe, dhe me thonë polici me bo me myt dikant që sësht vrasës e hup lujen, thjesht taj dik, adin. Kështu që në qësë unë e bo na polici shqipe, duhet me myt që ato që është mbyt, e jo me gjyjt këtyn e tjerve, se në qësë e gjyjt këtyn atër vdes une, mdoko që ashtu është, nuk e di. Ajde mërë zët, ajde mërë innocent. Bro, pse së është të mbon veç mua, mos i bën këta me qëllim shqipe që janë vetëm këta me level të nalë të bro këtu. Se gjithë po bënd një djallin që të luen, që që këtë djallin mdo këtë. Ose... O, që ke vojza, ikni se në minë. A, saj lezej që me bro. Po, së në kime më kapë, jo, oj vaj, së në kime më kapë, zë kom e të silë që shtë. Oke, shpëtova shqipe. Bro, që që i ka bon këtyne, i ka mytë shqipe. Victory, oke, po s'ka mytë të polici. O, bro, pse nuk po bona una, po mund kemi edhe në përventa? Wow, oke. Bro, se kom ditë. Ajde mërë zët kësi. Që mytë i kje vajza, që mytë i kje vajza, që kjo është më bytësja nështë ta? Pse po më njekish, ha? Pse po më djek? Jesh shumë sës. Jesh shumë e dyshim të i vajzë. Dhe me thonë shqipe... O, deki njoni, e një va thikën. Dhe me thonë shqipe problemet e kjo loja është se se cili për këtyne ko ka një thike dhe ka një... O, qituaj pas ka mytë. A, që kjo ko ka qky bjondi. Qky bjondi ko ka shqipe. Që qysh po bën kishë si e muna, din? Që kjo bjondi, që? Që kjo është mbytë si shqipe. Se që ko e ka mytë këtë vajzën këtu, këtë djallin këtu. Ose, nështë adhe ti të kush është më bro, nuk e di... O, bro! Që kja vajza që zdi sajrë është të okej, që ose edhe kësi iri shqipe, bro, nuk është. Bro, o bro, mos duhet nëjë sen me prej, këj shqipe këtu, por më bo më bytë, si kush e ka lujt këtë loj,
Kush e ka lut që të lojë që i baka mundësi me më tregu, bro, nuk kanë shfer. Është të bon veç një vajzë e njejt, veç që kjo është të bon, bro. Bro, what the hell is happening, bro. Sa janisa me lujt, era par janisa me lujt që t'loj pjanisi me njerë me mu gërdit, bro. Sa janisa, shqipa që... Sa janisa, që soj lojës, janisi me mu gërdit. Bro, qysh është e mundshme që as njëherë mos mu bo une polici, as mbyci. Jo veç une, po dhe këta tjirët, okej, okay, të më dhonë kje vajsa su për s'ka bon tash. Jo për s'ka bon, që ku për shkrun merë mani altin për shkrun. Me dhe me Coca-Cola kje polici, bro, what? Mo, murderer! Murderer, shipe, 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 shipe të mi. Mua, oh my god, shipe, kom jam ongër shpirë të veshmë. O, oh, që kjo kom e vrat, mas të vajs. Mas të vajs, mas të vajs, se zbën me vrat taullon. Ma taullon se më të. O, oh, kom jam ongër gjithve, bo, kom jam ongër zemrën, kom jam ongër. O, oh, më falë për të vajs, që kjo shumë ke e mirë, shipe, që kjo vajza. Pasha zotin, që kje vajza kje shumë e mirë, bro. Shpak shqipe se tash unë e muj pi kompitet. Mëske që kjo djali më bytës, kësi. O, oh, që kjo koka shqipe. Qashtu. Shqipe nuk bën me që të thikën, në ne. Vesh pak t'i shkruj kush, o, më bytës, si, more. T'i shkruj shqipe kush, o, më bytës, si. Aden, kishe nuk... O, oh, kje Fabio, ku për të kanë ti, bëgluse? Okay. Oh my god. Shipe i shkrujta kushon bytësi këty ne i thash. Oh my god, për e sa pon vjen kjell. Kushon të gjujt, njën e pëty në o të gjujt. Bro, qaj është të gjujt. A qaj, jo qaj e vojt. Shkan e shipe, shkan e asoj vojzët. Bro, kje nuk o të editë cune. Oh, që shakun gëtit, thëjkan për këtu. Qërë që kje vojza shipe, vetëm shikane qaj e vojza. Bro, që kje vojza ku në këtu të nejtë shipe. Ku për shkën këtë jale, ku për shkën të jale. Ta mys shipe që të bjëndinën që të me ndëgju se se po menën që nuk pësha. Elo. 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 Ah, bro, no. Bro, ja gjujta thikën. No, bro. Bro, ja gjujta thikën. Pse? Sorry, po thët, s'ka li edhe nash, pjesë e lojës. Amo, bro. Na, bro. Era por boni mbytës edhe së në kryta misionin dhe info. Nash, kryesori shqipe që ata i mbyta. Amo, ja gjujta thikën e shqipe, se mund është edhe me gjujt thikën edhe mund është pjofra, atin me asë. S'ka li edhe shqipe. Oke, okay, ta shqipe e na bon për sëri, innocent. Kështu që shqipët e mija tash ku më mënue, dhe më thonë mës me nejt ofër këtyne, se këta i shqipe për rinë ofër meje, dhe më thonë. Qa që kjo është mbytësi? Bro, qa për mjek për mazë, bro? Mbytësi është kjo, që kjo djali o mbytëso, bro? Bro! Mbytës ose ku për mjekin që shtu për mazë? Bro, që se është kjo mbytësi, zdi sajrën është të e bërë mbytës që ta. O, bro, qërë në që është mjek, o, bro, që që shjetë ka sikur dele. O, oh, bro, ku është polici e bëni ta mytë që ta? O, oh, s'ko ka mërë kjo mbytësi? Bro, që kje vajza ko ka mbytësi? Që kje... që kje ose që kje bjëndina? Njona se e niva thikën. E niva thikën, shqipe, njona piti. O, oh, bro, këta po mnjekin mu, po menejn... O, oh, bro, nuk duhet menejt bashk, o, oh, bro, se ma keq menejt bashk. Menejt bashk, pas taj ku t'vjenaj me thiki, kop 4-5 persona për një herë. Nuk jam mund po thot, o, unë e di kushon. Që kja bjëndina du të më konë, që kja. Nashta, nuk jam di... O, që mëraj tjetëri për mas me foton teme. Qaj me foton e taullon të të koka. O, ja gjujti thikët, bro, që ti ik, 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 ik. Bro, a muj mu fshej, pse për bro nuk e kam bon kje loja për me mujt mu fshej. O, bro, po unë e tënë këtë kryet e kje loja. Ne, se kështu jam... Kështu jam fa... Kështu jam facere, shipe, po... Bro, po të me ma gjujt thikën pi largit, shipe, që. Dhe me thonë, o bro, ku është sherifi, o bro, ku është sherifi? Ish pak shqipe se nashta së në më shetë qëto. Bro, ku është polici një ta mytë qëto? Merre ta u landë, kënë me morë. Ish pak që apo thotë merre? A, më se ka mytë. O, ja mora pistoletën. A, bro, let's go. Victory. Bro, kjo vdekje vetë.
Dhe më thonë Shqipa 5 më ka bon innocent. Që ku e pas ka myt. O, oh, që që kja kuka, shikane, shikane, shikane. Shikane, shikane, shikane. Shifnja Shqipe thikën kësaj vajzës. Më s'po më del. Shifnja Shqipe thikën. Bro, që kja vajza me ndo gju se i shumë e rëzikshme Shqipe. Që bro, nuk është të mpokje mu se jam fshe që të. Këshyre Shqipe që shpe bën gati thikën. Si po kalën najkush prej këtyne, vetëm po ja gjunë thikën kja. Nuk e di Shqipe amo që qysh, o, të odosh marrë të push, shalas vjen këne ka une se une Shqipe sun mu i sen me bo. O, që ku e ka thikën? Bro, bro, qyre qëfar, më falë një shpëri, qyre qëfar budalic? Shif një Shqipe ku është thika aty, e ka mytë personin me, mos, mos shka ti vojz, mos e të mytë. Mo, bre, ti ojti. Qyre qysh pja shkru në Shqipe tim, pi thot. A, e myta. Ah! No, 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 please, please, please. Ah, shit. Ah, kushon që ajo vajza, angles, që ajo vajza. Ah, shqipët e mi, a keni vrejt që kjo. Ne se shqipët nuk, që kjo Belinda Peluj ka mirë që t'lujen. E ka mytë shqipët atë personin që e ka pos pistoletën. Edhe ka nejta t'u ofër pistoletës. Që ka nasun mujna me mor pistoletën se kjena mytë me thik. Amo unë shqipe e mora pistoletën. E një unë shqipe që kjo vajza angles, që kjo i tha, apo bona shuk. Me demek, e marru në pistoletën, ti nuk më vrojnë mu, unë nuk të vroj ty. Ah, kresore ja doli ta ulon të shqipe. Ha ha ha, Belinda. Ok, a pet shqipe më ka bo. Më ka bo a pet kësi shqipe dhe më dhe një nësend. On është ko që e vështi Shqipe mu bo më bëc këtu. Amo më paska shti një brot e volti i pareve këtu. Shikane sa paret. Që shu tha Shqipe, on është no knives or guns. Më shpak, aha. Bro, on është unë një zhurm që tu. Bro, on është unë një zhurm. On është unë një zhurm. Bro, adin e Shqipe ekstrem po në shtirë me ik thikës, o bro, kur pe kopin thikën këta sënë po. Do është takin se me in Shqipe aty ku t'vjena i djali brenda, unë me in mrena dhe me amor pistoletën se i ka ron njone që aty më duket. Se Shqipe edhe pse bonsh dhe me thonë këtu innocent, adin, mund është me ja mor dikuj thikën që pistoletën që i ka ron për tu. Merë po qysh po shijet, sënë mujtëm. Sherifi! Oh my god, sherifi jën bu! Oh my god, Shqipe jën bu, sherifi! Dhe me thonë e kam pistoletën Shqipe une. Duhet me mbyt vetëm bycin bro. O, për mosëm njekni për qështu për Shqipe. Për mosëm njekni se. O bro, këta kur për mnjekin mu për mas. Pas taj adin sa kesh për është o bro. Këta unë e di këta për mnjekin e Shqipe që për mdajnë. Adin fonsa, amo. Bro, kjo loja nuk është për me të njek. Bro. A, që ku shko kam bycja. A, që ajo. O, ju myti krejt dhe ajo vojza. O, ike. Hemaj? Qa ka mërë kje? Kill me, po thët, mytëm. Bro. Vëshpa, ka muj me e drop që të armën, me ja gjuj tjetër kush? Jo, sëm pa mujshë. Ok, kill me, bro. Shikën e Shqipe që ka ndonë që se e mys tjetër kanë. Ok, spat faj Shqipe se u vënuva. U vërnova të full. Do është ta me thoni Shqipe që ka ndodhë në që se vras tjetër kën. Adin thjesht mytë edhe mu, adin. Oh my god, oh my god, oh my god. Oh my god, që këtë djali është mbytësi. Qire sot të më po. Ishka trej që këtë djali Shqipe. Shikane, shikane, shikane ku. O, ikoj të vojzë, ik. Ik maj. Ik për se na myti. A që kjo është vrasës ja. Bro, që është kja kapel që e ka ndurë kjo. Vesh pak a që kje kapit, bro, qon aja kapit, bro, mos, o bro, jo ku më thonë mos rini me mu ofër. Se kur të rini me mu ofër, mirë pja u banë. Pës, o bro, kur të rini ofër, bro, ku është pistolet apë në nënën. Që shka jetë ajo vajzë, ajo shipe këtë nalë, që e re kafe të pi, që kja. O, që pistoleta, o, e mori këtë djali, e mori që këtë bjondi. Ah, bro.
Problem shipe on se tasha e rum pistoletën. Shikane ku është ai djali aty shipe. Shikane. On është të shkrujt diçka. O merre taulant po thot. Po e marr pse? E marr edhe të vroj. T'ja bojnë a shipe. Oh my god. Bro. Okej, okay, jena shipe për sëri, innocent. Bro, që kjo veni shumë i mirë shipe kuka. Me bo mu kon kësi, sheriff. Pik të nalë të të shipe mune mi mytë këta. Shipe, nuk e di ku shën shtash mbytësi. Bro, e ka mytë. No, e ka mbytë direkt. Direkt e ka mbytë të shipe atë mbytësin. Dhe me thonë që ke ninja, e pas ka mytë Belindën, wow, okej. Okay. Bro, atë shpejt. Që ke Belinda që ka vdek i shipe u bon pak nervës këto, në qatë. Qikja, u bon pak nervës ka përdër dhe fjallë. Se di, pse po bon të nervës. Po mëse ban nervës se s'kem qa me bon këto. Aj që ke Belinda shipe mas por, ja dini sa heru ka bon vrosëse. Edhe sherife, nuk e di bro. Pise ja kena nisë, unë vesh njerë jënë bon bytës, njerë sherife dhe aqë. Ajde tash më rezët, ajde shipe më urani fat. Urani fat taulon të të inocent këm më kojnë. Ska mbe bro fatën e më bon kësi tjetër, nuk kam fatë të shipe. Taulon të që që këtë djale, që që shonë të mnjek taulon. Po ma së mnjek për mas, o ati djale ik, ma së mnjek për mas, enter machine. Tin që të brenda shipe. Ta këshyri vetin, a jam i bukur. Opa, njeri, uuu, që atje nato është të një, ndikush me thik shipe. Uuu, më së inja të mrena se njeri jam të një që të është. Aaaa, koka të i thejrë me thik si kur kasapi. Që apet ke vajza koka, o që thika ku koka aty. Broj myti që ke vajza, vesh pak të fshina që tu shipe. Vesh pak shipe të fshina që tu nashta som shëqa e vajza. Oj, bjëndin, mësim rejna. Oj, bjëndin me sy të zi. Oh my god, që kjo koka. Oh my god, që kjo koka. Bro, që ish për mujnë be me mbrejt, ku jam unë, a qatë shumë vrejna. Vesh pak të rish. O, që me ku për mujnë keme i? A, që me ku për s'ka një këtë djale? Qfar tutësi? Elo, e s'mër dil për këtu qfar tutësi? Ku për s'ka një, unë e thashe gjitha një vend sekret kë? Bro, vesh pak se mujna me ja vjallë shipe pistoletën se i karon njonit duket. Bro, ku me mujtë mja morë pistoletën ku a i vrasësi. Vrasësi e shipe porrin që aty të pistoleta porrin o bro. Bro, ajte dije i shipe, ajte dije ku është tash kjo. Pistoleta. E myti, a djallin e një, o, është të mnjek. Bro, ku është pistoleta, a, deka bro, se s'kam kam i. O, bro, ku është pistoleta. Që ku pëm këshire, shipe. Bro, ku është pistoleta. O, bro, a, që. A, e mora pistoleta, shipe. A, shipe, e mora pistoletën, vesh një të zgatë krytë. A, o, është të më po... Oj! Oh my god, me kom ja i krytë që ti. O, dhaj po gjunë thik për naltit. O, që kuka që kjo djali, opa i keq kuka. Bro, i keq kuka që kjo djali. Opa! Yes! Kret mem thon bravo, kret valla bravo të më thonë në shipe, që kret këto në komente, kret bravo, shikani. Bravo, taulon t'i e ka myt, yes! Ajde, innocent apet, okej. Dhe me thonë shipe, ju kalzova që nuk është problem edhe në që se bosh innocent, sepse mund është me ja morë pistoletën shipe për tuk, adin. Dhe me thonë që sonë shikë bion dita shasi. I bjen pistolet... Opa, që... Uuuu, që... Bro, e morra pistoletën! Bro, e ku morr pistoletën direkt, shipe i karo për tuk e qatina. O, mosëm njekni be qështu, po mosëm njekni be... O, që ku shko kam bytësi? O... Aj! Aj!
Bro. Ajne, të po, shqipe, ja nisa me jamsu lojes, bro. Ja nisa me jamsu lojes, shqipe. Adin, shumë kisha po qef mu kon shqipe ma shpeshu, ne? Për me po dhe ju. Ja nisa me kajt kjo djali. Po mu shumë më lëgjit për se shka lidhje, më shkajt ash. Më shkaj se shka lidhje. Oke, okay, na pet innocent. Shpa, ku shon kja? Oke. Okay. Dhe me thonë shqipen që se i bjen pistoleta na i kuj. Thjesht ja morëm. E Niva qëtu për mas. E Niva dikun për mas. Më sot që kemëre. Sherifja, aha jo, s'ko ka kje. Qka përrin kje me një veng shtu? O, qaja koka, qaja koka mbytësja. Ape qaja Belinda koka e kjeqja. Qaja shumë e ishe rasik shme shive. Bro, a on shkje poli... Jo, kje policja koka. Ha? Bro, jo kje policja koka. Mbytësja o tjetër kush? Aaaa, që apet kjo djali. Bro, qka mu ka bon që kjo me qëtë kapelen e cowboy. Ua, mytaj ti vajz. Ua, i mytaj Belin, myte ma shpeset. O, që mu o të mnje kjo, o ti djali. Pse mërëm, ua, shka. Ua, bro, shka myte. Shka myte atë, shka myte atë vajzë, mërë. Që mërë se myte ka. Bro, myte ne ose ti aton se aja ty mërë mo. Ka, u knaqa të këshirë. U knaqa të këshirë, myte ne mërë mo. Oj, e ka myt. Oh my god. A, që kon shtu e rrit pistolet. On shtu e rrit pistoletën e shqipe që atyra ideale. Nuk ban me rrit pistoletën. Bro, shumë funny kjo loja kështu shqipe me lujt. Ekstrem funny. Nëse në fillim shqipe nuk më pëlqej shumë. Për shkak se më vinë kje i not pëse sëmë po bona asi. Po, që shenit të e po dhe ju shqipe nuk është pa tjetër mu bon ti polit, sepse mund është edhe me morë pistoletën për tuke. Që kjo vajza shqipe shumë e lezeqme, po shumë e dyshimt. O, po sam tuti. O, sam tuti. Sam tuti shqipe thash. Elo, o, jam të një anena, jam. Ikni mërë, ikni se tikush është të prej, që të është të prej një kasap. është të prej një kasap që të shqipe mish. Jam të e një, shkish të bo. A, që kjo apet ko më konë. Bro, që kjo me që t'ka... O, që aje vajza ku ka... Belinda! Belinda, no! No, no, no! No, bro, pse vështë unë e syndi ka! Okej, që se... Murderer, okej, shqipe. Okej, shqipat e mija, ta ullon t'ja është bërë murderer. Kështu që shqipat e mija ta nëzon vetëm një vend, ku nuk më shojnë këta tjerit. Bro, pse pe që t... O, që kjo është të mnjek, bërë qka mu ka bon? A, shipe e myta Belindën ma në fungë se kjem ka myt shpesherë mu. Vesh pak, apo mu isha me japo hopat për të... Apo mu isha me japo hopat për të... Ata misbe shipe qita, po po mdhejmët ve që kje vojzha, qipe ku po qkën? Po mdhejmët e shipe. Bro, vesh pak se qëtu ka shumë njerës shipe, nuk muj me myt, se me bo me myt e shipe. A, ton këta njerës. Shikën e shipe ta ullën kasopi. Ha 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 ha. Ta zemrën. Oh my god, shqipe. Bro, qështja ku më fut në midis koke. Ta shqipe është vetëm njona është. Ta shpe di kush është të bro. Nuk pe di shqipe kush është mbytësi. Nuk jem të edhi që për kush është mbytësi tash. Ta o një të robostan që to. Dhe me thonë mbytësi shqipe u ka fsh... Oh! It's not me, po thot kjo. Shikane shqipe kjo djali kjo. Ku kime shku ti tash? Ku kime shku ti tash, bici ruke? A, bëbushe, ku përshka... Can I have gun, po më thot shqipe, a bon me mor armën. Okej. Ajde shqipe, merë armën, a mo dije se të mysë pastaj. Okej, merë armën, a mo nuk konsht që tash kime shpëtu ti. Vesh pët pres, dhej sa ta zgatë e shkryt. Ja falla shqipe se gjuna. Ta shqipe pe pres, vesh dhe... O, që ku është atje. O, qka u bo mërë? Vesh pak, what? Që shërët pistoleta këtu mërë, bro? Mërë, mërë, mërë. O, bro, që shërët pistoleta këtu të unë, ajo vajza ke ma largë.
Ok, hajde për mysëm shqipe, më bëll lojna po bojna. Ose adin shka shqipe, mazi e murë pistoletën, atë bona shqipe unë e kinë se s'pëdi me lujtë edhe një të mvreta ja. Se po vjen kja që shqipe me shku me mytë. Se nashtë anësh na i vojtë shumë e vogële ka qef me mytë mu. Hajde kishe nuk pëdi. Aaaa! Mas! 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 Ma! Ma! O, zëtë po! Aaaa! Myti Anglezja! Naaaa! Okej. Okay. Që që shqipe ka që ka qenë fundi kësa videoje, që se ju ka pëlqy shqipe të mi amuni me më tregu në komente me që ka që kom qef me përfundu, shtu që atyne që ju ka pëlqy në komente më tregani se apo kënë qef me vazhdu me bodhe naj pjesë dytë, shtu që edhe ju që e keni lujt në kalzene që shja kum dalju na, kum dit na e sen mirë me bodhe, dhe pse u koni raport që pëlluj, shtu që like, comment, subscribe edhe mirë poshë.